Të nderuar teleshikues, do t'jemi së bashku me lajmet këtu në televizionin Skan. Për gjatë vitit 2025, administrata tatimore u ka kthyer bizneseve 253 milion euro në formë në rimbursimit të TVSH-s, ndërkohë që 80% e kërkesave janë miratuar pa kontroll dhe koha e procesimit të kërkesave është ulur ndjeshëm. 1622 subjekte në të gjithë vendin kanë përfituar rimbursim të tatimit mbi vlerën e shtuar gjatë vitit 2025. Referuar të dhënave zyrtare nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve, janë afro 25.3 miliard lekë apo 253 milion euro të rikthyera tek bizneset në vend nga administrata në formën e TVSH-s së paguar përmes procedurës së rimbursimit dhe rrjedhimisht edhe të rikthyera në ekonomi. Krahasuar me një vit më parë, shifra ka pasur rritje të ndjeshme, pasi gjatë 2024-s rimbursimet u mbyllën në shumën e 223 milion eurove. E ndarë sipas muajve vjetore një rritje progresive e rimbursimeve të bëra nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve dhe shifra më e lartë rezulton të jetë në muajin shtator me afro 4.9 miliard lekë apo rreth 50 milion euro. Një shifër kjo disa herë më e madhe se në muajt e tjerë të vitit, ndjekur nga qershori ku kompensuan mesatarisht afro 43 milion euro. Dhe në pjesën tjetër të muajve rimbursimet mesatare kanë qenë 15 deri në 18 milion euro. Ndërkohë që koha e kryerjes së këtij procesi po reduktohet gradualisht, ku 80% e kërkesave janë miratuar pa kontroll. Rimbursimi i TVSH-s për bizneset për gjatë vitit 2024 përmes platformës digjitale është bërë brenda mesatarisht 31 ditëve, duke reduktuar kohën e pritjes dhe lehtësuar tatim paguesit. Personat e tatueshëm të regjistruar për TVSH-n që rezultojnë me tepritje kreditore mbi 400.000 lekë kanë të drejtë të paraqesin kërkesën për rimbursimin e TVSH-s pranë drejtorisë së rimbursimit të TVSH-s në Drejtorinë e Përgjithshme të Tatimeve. Kjo kërkesë paraqitet sipas formularit të miratuar kërkesë për rimbursimin e TVSH-s online si dhe fizikisht. Rimbursimi kryhet brenda 60 ditëve nga data e paraqitjes së kërkesës nëpërmjet sistemit të thesarit. Kërkesa për rimbursim i nënshtrohet analizës së riskut. Rimbursohen automatikisht brenda 30 ditëve nga data e paraqitjes së kërkesës subjektet e konsideruara me risk zero. Në rast të mos rimbursimit të shumës së miratuar, personit të tatueshëm i lind e drejta e mos pagesës së detyrimeve të tjera tatimore në masën e TVSH-s së pretenduar për rimbursim. Nëse një rimbursim i cili duhej kryer nga administrata tatimore nuk kryhet brenda afateve ligjore, tatimet paguhen kamat vonesë për shumën e paguar më tepër. Qytetarët shqiptarë kanë paguar rreth 759 milion euro si tatim mbi të ardhurat për gjatë periudhës janar-nëntor të këtij viti, ndërkohë që shifra është më e larta e dekadës për shkak të reformave që janë marrë pikërisht në këtë drejtim. Të punësuarit në vend kanë paguar afro 759 milion euro deri në muajin nëntor si tatim mbi të ardhurat personale, ku peshën më të madhe është tatimi i pagave, sipas fashave të përcaktuara nga qeveria. Të dhënat e Ministrisë së Financave tregojnë se nga tatimi mbi të ardhurat personale për periudhën janar-nëntor 2025 u mblodhën 15.8 miliard lekë apo 158 milion euro më shumë se e njëjta periudhë një viti më parë, duke regjistruar një kapërcim prej 26.2% dhe duke u kthyer kështu në zërin me performancën më pozitive ndër të ardhurat e mbledhura nga administrata tatimore. Gjithashtu edhe në raport me planin janë mbledhur 19 milion euro, se 0.8% më shumë se parashikimi i bërë për këtë periudhë. Sipas të dhënave zyrtare nga Ministria e Financave, kjo vlerë ka pasur një rritje progresive dhe është në nivel rekord nëse do ta krahasojmë me muajin nëntor të dekadës së fundit. Po ashtu edhe në 11 mujor ka pasur një kapërcim nga viti në viti të ardhurave, nga KZ duke arritur në nivel rekord të kësaj dekade. Sipas administratës tatimore, rritja e të ardhurave nga TAP në vitin 2025 tregon se bizneset po reflektojnë për formalizim dhe për t'u përgjigjur detyrimit ligjor. Ndikim në performancë ka pasur fushata anti-informalitet e ndërmarrë nga qeveria, lidhur me nëndeklarimin e pagave, duke bërë që në fazën e parë mbi 9.000 biznese të reagonin duke deklaruar me rritje pagat e punonjësve, ndërsa fushata vijoi dhe më pas me një raund të dytë tek ato biznese që nuk kishin reaguar. Nga ana tjetër, vendosja e pagave të referencës në turizëm për gjatë këtij viti duket se ka ndikuar ndjeshëm në rritjen e pagesave të deklaruara nga ana e bizneseve në këtë sektor në sezon, duke sjellë kështu dhe rritje të detyrimeve të paguara. Një tjetër mas ishte vendosja e pagave të referencave në sektorin e ndërtimit, duke sjellë automatikisht një rritje në këtë treg dhe reflektim në tatimin e paguar. Për gjatë 2 viteve të fundit është ndërmarrë dhe reforma e rritjes së pagave në administratën publike, ku paga mesatare kaloi nivelin e 900 eurove, duke bërë që edhe tatimi i paguar mbi pagën që punonjësit marrin të jetë më i lartë. Ndërkaq pritet performancë edhe më pozitive në këtë drejtim gjatë vitit të ardhshëm, duke qenë se paga minimale rritet në 500.000 lekë dhe do të futet në fuqi skema e indeksimit të pagave për disa sektorë në nivelin 2.5%. Të hyrat nga tatimi mbi të ardhurat personale përfshin dhe të ardhurat mbi qirat apo interesat,
por peshën më të rëndësishme zën ato nga pagat. Deficiti i buxhetit për vitin 2026 arrin në 63.7 miliard lekë dhe do të mbulohet kryesisht përmes huamarrjes së brendshme që përbën mbi 70% të financimit. Huamarrja e jashtme mbetet e kufizuar dhe përdoret kryesisht për ripagim të borxhit ekzistues. Për të mbuluar deficitin buxhetor prej 63.7 miliard lekësh, qeveria do të mbështetet kryesisht në huamarrje të brendshme gjatë vitit të ardhshëm, ndërsa një pjesë më e vogël e financimit do të vijë nga burimet e jashtme. Të ardhurat totale të buxhetit për vitin 2026 pritet të arrijnë në 823 miliard lekë, ndërsa shpenzimet parashikohen në 886.7 miliard lekë. Diferenca mes këtyre dy shifrave krijon deficitin që shteti do të duhet ta financojë përmes huamarrjes. Pjesa më e madhe e shpenzimeve shkon për shpenzime korrente si paga, pensione, shëndetësi, arsim dhe administratën në vlerën 704.6 miliard lekë, ndërsa pjesa tjetër janë planifikuar për investime kapitale, kryesisht në infrastrukturë dhe projekte zhvillimi. Sipas planit vjetor të huamarrjes, për të mbuluar deficitin, qeveria do të mbështetet kryesisht në financimin e brendshëm. Rreth 53.4 miliard lekë, ose mbi 70% e deficitit, pritet të sigurohen nga tregu i brendshëm financiar. Vetëm 45 miliard lekë do të jenë huamarrje neto brenda vendit, kryesisht përmes bonove dhe obligacioneve. Nga ana tjetër, financimi huaj do të jetë më i kufizuar në vlerën 10.3 miliard lekë. Edhe pse shteti parashikon të marrë 29 miliard lekë huafa gjatë nga jashtë, një pjesë e madhe e këtyre fondeve do të përdoret për ripagimin e borxheve ekzistuese. Kjo ul ndjeshën përfitimin neto nga huamarrja e jashtme. Dokumenti tregon se për vitin 2026, qeveria synon të mbajë deficitin në nivele të kontrolluara, duke u mbështetur më shumë të burimet e brendshme dhe më pak të huamarrja nga jashtë. Megjithatë, buxheti mbetet i varur nga borxhi për të mbuluar shpenzimet, ndërsa pesha kryesore e financimit bie mbi tregun e brendshëm financiar. Strategjia kombëtare synon transformimin e Shqipërisë në treguesit të arritjes parashikohet që dhe në fund të vitit 2030 të paktën 30% e kromit të bakrit dhe nikelit të përpunohen brenda territorit të Republikës së Shqipërisë. Transformimi i Shqipërisë nga një eksportues i lëndëve të papërpunuara në një aktor të integruar në zinxhirin evropian të furnizimit me lëndë të para kritike. Ky është synimi i politikës për modernizimin, riciklimin dhe diversifikimin e zinxhirit të plotë të vlerës në sektorin minerar, parashikuar në draft strategjinë kombëtare për zhvillimin e këtij sektori në periudhën 2026-2040. Sipas dokumentit, sektori dominohet ende nga aktivitetet të lidhura me mineralet e ndërtimit, çka krijon boshllëqe në zhvillimin e metaleve kritike, ndërkohë që prodhimi metalor mbetet modest krahasuar me volumin e gurëve gëlqeror, duke rrezikuar portofolin rezerv kombëtar. Gjithashtu specifikohet se aktualisht vetëm 20 deri 35% e mineralit të kromit përpunohet në produkte përfundimtare. 100% e mineralit të bakrit deri në nivel koncentrati përpunohet në territorin shqiptar, ndërsa pjesa tjetër eksportohet në formë të papërpunuar drejt tregjeve të huaja, kryesisht përmes kontratave me kompani ndërkombëtare që kryejnë pasurimin dhe rafinimin jashtë vendit. Ky model megjithëse ka gjeneruar të ardhura afat shkurtra, nuk garanton zhvillim industrial dhe punësim të qëndrueshëm apo rritje të qëndrueshme të prodhimit të brendshëm bruto kombëtar, thuhet në dokument. Edhe më problematik mbetet niveli shumë i ulët i riciklimit të mbetjeve metalike dhe mineraleve sekondare, që aktualisht nuk i kalon 5%, shumë poshtë mesatares të Bashkimit Evropian, prej 25 deri 30%, shtohet më tej, ndërkaq zbatimi i masave të parashikuara në strategji synon ndryshimin e kësaj panorame. Në treguesit e arritjes, parashikohet që deri në vitin 2030 të paktën 30% e xeherorit të kromit, bakrit dhe nikelit të përpunohet brenda territorisë shqiptar. Po ashtu parashikohet një rritje me 50% e volumit të mineraleve të ricikluara në industrinë minerare dhe metalurgjike deri në 2040, si dhe rekuperimi dhe valorizimi minimumi 20% të sterileve ekzistuese deri në vitin 2040. Regulatori i energjisë ka nisur procedurën për rishikim rregullores që përcakton procedurat dhe afatet për dhënien, modifikimin, transformimin, rinovimin dhe heqjen e tyre. Ndërkohë, enti specifikon se ndryshimet synojnë rritjen e qartësisë. Deklarimi i vendodhjes së saktë të impjantit gjenerues dhe mënyrës së disponimit të pronës
ku parashikohen ndërtimi apo funksionimi i centralit. Këto janë dy prej kërkesave të reja për licencim në sektorin e energjisë elektrike, teksa enti regulatori i energjisë ka nisur procedurën për rishikimin e rregullores, që përcakton procedurat dhe afatet për dhënien, modifikimin, transferimin, rinovimin dhe heqjen e tyre. Enti specifikon se ndryshimet synojnë rritjen e qartësisë, unifikimin e praktikave administrative dhe përmirësimin e zbatueshmërisë së kuadrit rregullator. Sipas ndryshimeve të propozuara, çdo subjekt që aplikon për licencë do duhet të specifikojë nëse prona ku ndodhet ose ndërtohet impjanti është në pronësi, me qira, me huapërdorje apo në një formë tjetër ligjore disponimi. Gjithashtu kërkohet përshkrimi vendodhjes së saktë të impjantit gjenerues si pjesë e detyrueshme e dokumentacionit të aplikimit. Drafti ndryshimeve parashikon dhe një sër rregullimesh të tjera. Ato përfshin saktësime mbi dokumentacionin që duhet të paraqitet nga aplikuesit, afatet e shqyrtimit të aplikimeve, mënyrën e publikimit të njoftimeve dhe procedurat për paraqitjen e kundërshtimeve nga palët e interesuara. Ndryshime janë propozuar dhe në kriteret financiare për licencim, duke kërkuar që aplikuesit të dokumentojnë mbështetjen financiare për ushtrimin e aktivitetit, si dhe në dokumentacionin juridik dhe mjedisor që duhet të shoqërojë aplikimet, përfshirë lejet mjedisore dhe autorizimet përkatëse. Rregulloria e rishikuar parashikon gjithashtu lehtësim të procedurave administrative për subjektet që zotërojnë licenca të licencuara nga autoritete rregullatore të vendeve të Bashkimit Evropian apo të Komunitetit të Energjisë, duke parashikuar njohje reciproke të tyre në bazë të parimit të reciprocitetit. Përgjatë periudhës janar-nëntor të këtij viti, tregu i sigurimeve ka shënuar një rënje të dëmit mesatar të paguar si në sigurimin e jetës, atë të jo jetës dhe motorike, duke sinjalizuar pagesa më të ulta ose më pak dëme të rënda. Tregu i sigurimeve ka shënuar një ulje të dëmit mesatar të paguar gjatë periudhës janar-nëntor 2025, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Rënja vëret si në sigurimin e jetës, ashtu edhe në sigurimet jo jetë dhe sigurimin motorik. Fillimisht dëmi mesatar i paguar nga kompanitë e sigurimit për jetën dhe jo jetën ka rënë nga 110.000 lekë në vitin 2024 në 105.000 lekë në 2025. Pra vitin e kaluar, një dëm mesatarisht kompensohej me rreth 110.000 lekë, ndërsa këtë vit kjo shifër ka zbritur në 105.000 lekë. Edhe pse diferenca prej 5.000 lekësh duket e vogël, ajo sinjalizon një drejtim të përgjithshëm ku pagesat po bën më të ulëta ose dëmet të rënda janë paksuar. Te sigurimet e jetës, vlera mesatare e një dëmi ka zbritur në 96.000 lekë. Kjo mund të tregojë se tregu i jetës nuk ka pasur ngjarje të forta që të kenë ndikuar në përmasën e dëmshpërblimeve. Përsa i përket sigurimet motorik, dëmi mesatar po ashtu ka zbritur nga 171.000 lekë në 166. Një rënje e lehtë që mund të vijë ose nga dëmë më të vogla ose nga një kontroll më i shtrënguar i kompensimeve. Sigurimi me karton jeshil pra për automjetet me targat shqiptare që udhëtojnë jashtë vendit ka pësuar rënje të madhe. Në 11 muaj dëmi mesatar ka zbritur në vetëm 584.000 lekë. Kjo diferencë fort mund të lidhet me më pak udhëtime, më pak aksidente të tjera. Nga ana tjetër, sigurimi kufitar që merret nga automjetet me targa të huaja që hyjnë në Shqipëri ka shfaqur trend të kundërt. Dëmshpërblimi mesatar për këtë kategori është rritur ndjeshëm, duke u kthyer në një nga produktet me kosto më të larta për kompanitë. Importet e lodrave në vendin tonë kanë shënuar rritje të ndjeshme përgjatë sezonit të festave me volumet më të larta të regjistruara në muajin tetor dhe nëntor, ndërkohë që Kina mbetet furnizuesi kryesor i tregut vendas. Sezoni i festave ka ardhur dhe për shumë qytetarë blerja e lodrave është kthyer në një nga aktivitetet kryesore të kësaj periudhe. Kjo kohë e vitit reflektohet drejt për drejt edhe në rritjen e importeve të produkteve të caktuara, ku sigurisht përfshihen lodrat, por edhe produktet piroteknike. Sipas të dhënave statistikore, ky treg shënon një rritje të ndjeshme gjatë muajve nëntor dhe dhjetor. Scanindel ka analizuar të dhënat e Institutit të Statistikave mbi importin e lodrave për muajin nëntor të këtij viti, duke krahasuar ato si në vite ashtu edhe në të njëjtën muaj të viteve të mëparshme. Po çfarë tregojnë konkretisht këto dhëna? Si paraqitet aktualisht tregu i lodrave? Të dhënat e Instat tregojnë se për 11 mujorin e vitit 2025 importi i lodrave arritën në 3.3 miliard lekë dhe vlera më e lartë e tyre u arrit në muajin tetor dhe nëntor. Në terma absolut, sa i përket muajit tetor dhe nëntor, themi se u importuan 442 milion dhe 433 milion lekë lodra respektivisht. Në krahasim me një vit më parë janë blerë më shumë lodra pasi importet në peshë janë rritur, ndërkohë që rezulton të kemi blerë edhe më lirë. Pra arritja e volumit shoqërohet me një ulje të çmimit mesatar për njësi sipas shifrave. Nëse analizojmë të dhënat ndër vite sipas muajve, shohim se tetori i vitit 2025 ka shënuar vlerën më të lartë të lodrave të importuara që nga janari i vitit 2005, viti fundit për të cilin Instat disponon të dhëna.
Volumi i madrave në tetor të këtij viti vlerësohet në 716 ton. Scanintel ka analizuar të dhënat për të kuptuar edhe origjinën e lodrave që tregtohen në vendin ton. Shifrat tregojnë se Kina mbetet shteti kryesor nga i cili importojmë nëse i referohemi peshës pra volumit. Gjatë vitit aktual, pra viti 2025, 80% e lodrave që kanë hyrë në vend ishin me origjinë nga Kina. Ndërkohë shifrat tregojnë se 4.8% e këtyre lodrave ishin nga Turqia dhe 4.5% nga Italia. Nga ana tjetër mund të përmendim edhe partnerë si Shtetet e Bashkuara, Gjermaninë, Mbretërinë e Bashkuar dhe Greqinë. Nga ana tjetër, sipas të dhënave të Eurostat, Kina ishte furnizuesi më i madh i lodrave në BE me 80% të importit të tyre, shumë përpara Vietnamit me 6% dhe Mbretërisë së Bashkuar me 3%. Volumi total i madrave të përpunuara në portin detar të Durrësit për gjatë 11 muajve të këtij viti është regjistruar në mbi 3.5 milion ton me një rritje 6.1% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Porti i Durrësit vijon të konsolidojë pozicionin e tij si nyja kryesore e transportit detar në Shqipëri, duke shënuar rezultate pozitive gjatë 11 muajve të parë të vitit 2025. Sipas autoritetit portual Durrës, volumi total i madrave të përpunuara ka tejkaluar 3.5 milion ton, me një rritje për 6.1% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Kjo përkthehet në rreth 203.000 ton mallra më shumë të trajtuara në 4 terminalet portuale të Durrësit. Gjatë kësaj periudhe janë regjistruar 2.664.265 ton mallra importi dhe 861.370 ton eksporte, duke konfirmuar rolin e portit si një qendër strategjike për furnizimin e tregut vendas dhe njëkohësisht si korridor i rëndësishëm për eksportin e produkteve të shqiptare drejt tregjeve ndërkombëtare, thekson autoriteti portual i Durrësit. Një ndikim të veçantë në rritje ka dhënë intensifikimi i importeve, të cilat janë rritur me 23.7%, duke reflektuar gjallërim të aktivitetit ekonomik dhe rritje të besueshmërisë së portit të Durrësit si qendër logjistike e rëndësishme në rajon. Edhe sektori i kontenjerëve ka shënuar performancë pozitive. Gjatë periudhës janar-nëntor 2025 janë përpunuar 207.655 kontenjerë, me një rritje prej 14% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Në termatonazhe, në terminalin e kontenjerëve janë trajtuar mbi 1.92 milion ton mallra, që përfaqëson një rritje prej 2.9%, duke dëshmuar rritje të qëndrueshme të flukseve të mallrave të kontenerizuara. Rritje është vërejtur edhe në trafikun e pasagjerëve. Gjatë periudhës janar-nëntor 2025 janë regjistruar 726.824 udhëtar, ose rreth 1% më shumë se një vit më parë. Sipas të dhënave të autoritetit portual Durrës, mbi 341.000 pasagjerë janë regjistruar në hyrje të vendit, ndërsa 386.000 të tjerë kanë udhëtuar drejt porteve italiane. Në analizën progresive nëntor 2024-nëntor 2025 janë realizuar 922 lundrime tragitesh nga dhe drejt portit të Durrësit, duke konfirmuar rolin e portit në mbështetje të turizmit dhe lëvizjes ndërkufitare. Një trend pozitiv është regjistruar edhe në transportin e mjeteve, ku gjatë janar-nëntor 2025 janë transportuar gjithsej 253.485 mjete autovetura, kamion dhe trailer me një rritje prej 5.967 mjetesh krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2024. Në fund të këtij edicioni ju kujtoj se për më tepër informacion ju mund të klikoni edhe në faqen tonë të internetit skantv.al, ku do të gjeni gjithçka mbi ekonominë, banka, sigurimet, tregjet financiare dhe të tjerë. Gjithashtu mund të na gjeni edhe në Facebook, Instagram, YouTube dhe LinkedIn. Ktu kemi përfunduar, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirëpafshim.